Kofshin heroj të krujës, doktor të krujës, për mu janë heroj e gjithë krujës janë heroj të dha. Nuk keni të lanë në populli kur donë, po ne ina një populli dalë faret, ina të aman dele. Naiv, naiv, naiv. Ina të aman dele. Ti vitur, gjithë krujës, urdhënë, përsa ke? 50 kur donë. 50 kur donë ke. Është turbet madhe të zotë. Po përse nuk dalën? Ate du të ati në kërton që të zalin. Nuk e di, kanë frikë, dikush e hekin për pune, dikush e asho. Se dalën, se dalën. Unë du dalë këto, nuk përfajse asë lëj partije, për mua e zotë dalin partë këtë partijë. Të gjithë, tha. Ti vi turp. Kjo është një turpsi e madhe e kërtonve të kondret krujës. Unë nuk kam pun fare të shi, nga i kujnati me këtë kërtan e bashkis, me usilëcin, me qdo gjo, e kam me kërtant, urdhën shifi kërtant, ten kërtant, 50 kërtanin.